Të dashur bashkëqytetar dhe bashkëqytetare, vala goditse një tjetër fatkeqësie natyrore, kësaj radhe e kombinuar me faktor gjeopolitik dhe manovra tregtare, po vjen drejt Shqipërisë. Nuk është as tërmet, as virus, as përmbytje. Dhe lavdi Zotit, nuk kërcënon jetë njerëzish. Por, në aspektin ekonomik e social, ka një energji negative që mund ketë efekte gjithaq tronditëse, mbi jetën e familjeve, të bizneseve, të shoqërisë. Kjo është kriza e jashtëzakonshme energjetike, e cila vetëm sa po ka nisur të japë shenjat e saj të jetë shqetësuese në 13 botës, duke nisur nga Kina e Koreja e Jugut, në Amerikë, në Britaninë e Madhe dhe në hapësirën e Bashkimit Evropian, e deri në vendet fqinje, si Italia e Greqia. Temperatura e kësaj krize po rritet kudo, tani më me orë, jo me ditë, ndërkohë që ulja e temperaturës së motit po afron bashkë me dimrin dhe me rritjen e natyrshme të nevojës për ngrohje. Tamam kur shpresat për rikthimin normalitet, pas tragjedisë së shkaktuar nga pandemia, të cilës njerëzimi po i paguan koston e humbjeve njerëzore të një lufte botërore janë rritur ndjeshëm, falë vaksinimit masiv dhe ritmeve të larta të rimëkëmbjes ekonomike, kjo krizë e re na vendos me detyrim përcaktim për para një sprove të re, po aq të fortë sa tërmeti dhe sa pandemia në aspektin ekonomik e social. Dukuria e rritjes maramëndëse të çmimit gazit dhe të karbonit në të gjitha tregjet ndërkombëtare, si dhe trendi fort i rritjes çmimit naftës, shoqëruar me një rritje të përgjithshme çmimesh të prodhimeve të konsumit të përditshëm, qëndroi sot përpara të gjitha vendeve, mbusi siluetat e një ushtrie armike në horizontin e dimrit vështirë që bota ka përpara. Rritja eksponenciale e kërkesës konsumatore pas hapjes së ekonomisë si rezultat i vënies nën kontroll pandemisë ka rritur eksponencialisht edhe kërkesën e industrive prodhuese për energji, duke vënë në vështirësira tejet serioze edhe vetë kolosët ekonomik të planetit, që nga Kina, ku mungesa e kapacitetit energjetike të nevojshme për përballimin e kësaj kërkese, kërcënon afro gjysmën e kapaciteteve industriale të atij vendi, deri në Europë, ku kërkesa e lartë dhe oferta e pamjaftueshme për gaz ka detyruar qeverit të përballen me rritje deri dhe maramëndëse çmimesh dhe të paralajmërojnë deri dhe politika kufizimesh në furnizimin me energji elektrike. Rritjen e lartë të rrimëkëmbjes dhe nevoja e të rritur për energji e kanë rritur çmimin e gazit me rreth 250%, çmimin e karbonit me rreth 80%, ndërkohë që çmimi i naftës ka kërcyer lart nga rreth $60 për fuqi në gusht të këtij viti tek rreth $80 në momentin që flasim, dhe sipas projeksioneve të sotme çmimi mund të arrijë në $100 për fuqi deri në fund vitit. Për Shqipërinë çmimi mesatar vjetor i blerjes energjisë nga importi është thuajse trefishuar në krahasim me vitin e kaluar. Në bursën HUPX, energjia elektrike është tregtuar me mesatarisht 39 euro vitin e shkuar, ndërsa si vjet, ky çmim ka arritur shifrën e 110 euro për megavat, duke shënuar një rritje për 182%. Për shumë studius dhe analist financiar, kjo krizë energjie është ndryshme nga të tjerat. Ajo lidhet kryesisht me ndryshimet klimatike dhe me përpjekjet për t'i frenuar ato, por gjithashtu edhe me një kombinim faktorësh tjerë.
Një seri eventesh të modit ekstrem, me tipare të pazakonta sezonale, kanë impaktuar si kërkesën ashtu dhe ofertën për gaz. Dimri, jashtëzakonisht i ftohtë i fillim vitit në hemisferën veriore, në Azi apo dhe ngrisat e jashtëzakonshme në SBA, ndikuan në reduktimin drastik të eksporteve të gazit lëngshëm gjatë muajit shkurt. Pranvera e ftohtë dhe përmbytjet në Europë automatikisht rritën kërkesën për ngroje. Por njësoj valet e nxehtësisë ekstrem gjatë verës në Kinë, SBA, Europë rritën kërkesën për gazin për ftoje. Prodhimi i energjisë nga burimet alternative është zvogëluar. Impianët e prodhimit të energjisë erës në Europë kanë prodhuar shumë më pak energji se sa nivellet e tyre mesatare vjetore. Rrjedhimisht, mungesa e prodhimit të energjisë alternative kanë ndikuar në rritjen e kërkesës dhe çmimeve të gazit dhe të karbonit. Në Gjermani, mbyllja e 3 reaktorëve të tjerë bërthamor, si pjesë e programit stopimit të prodhimit të energjisë nukleare, ka reflektuar në rritje të kërkesës për energji edhe nga burimet natyrore të parinovueshme. Rimëkëmbja ekonomike pas pandemisë ka qenë e fortë si në Europë dhe në Azi, duke rritur kërkesën për energji nga konsumatorët familjar, fabrikat dhe supermarketet në përgjithësi. Pavarësisht rritjes kërkesës dhe çmimeve bazë në tregje me 250%, Rusia nuk e ka shtuar furnizimin e Bashkimit Evropian, duke u kufizuar vetëm në përmbushjen e detyrimeve kontraktuale afatgjata për gazin. Së fundi, vetë politika për adresimin e ndryshimeve klimatike ka ndikuar indirekt në rritjen e çmimeve. Në Britani, 15 milion familje pritet të afektohen negativisht nga rritja e çmimit të energjisë. Në Itali, qeveria ka njoftuar qytetarët për një rritje prej 40% faturave të tyre gjatë muajit tashëm. Po kështu në Bullgari, çmimet shënojnë një rritje prej 72% nga fillimi i vitit, duke çuar çmimet e tarë të energjisë në 133 euro për megavat. E gjithë kjo panoramë e situatës energjetike, me vetëm disa prej shumë shëmbujve që mund të meren larg apo krejt afër nesh, vlen për të krijuar një ide të përgjithshme kësaj krize, ku duam apo nuk duam, edhe Shqipëria, si të gjitha vendet e tjera, është e përfshirë dhe e detyruar që të përballet pa u shmangur dot me këtë furtunë globale. Ekspertët mendojnë se pavarësisht implikimeve të mundshme sistemike që kriza e jashtëzakonshme energjetike mund të ketë mbi të gjitha vendet, betejë kulmore do të zhvillohet dhe do të vendoset deri në fund të 6 muajorit parë të vitit që po vjen. Dhe përgjegjësia dhe detyra numër 1 e qeverisë shqiptare është të mbrojë me do e mos, sido e sa do t'i dhe mundur nga goditja kësaj fatkeqësie të re, shtresat më në nevojë, konsumatorët familjar si dhe biznesin e vogël, dhe fiks në këtë rend prioritetesh. Tani më besoj se të gjithë ju, dashur bashkëqytetare, bashkëqytetare, i keni provat, se ne as nuk rrëzohemi, as nuk dorëzohemi përballë sfidave të rënda të kësaj natyre. Keni besim, besim plot siç kam dhe unë besim të palëkundur, se si që ja dole me tërmetin me pandemin, do t'ja dalim edhe kësaj sfidet madhe, me energjinë. Dhe jini sigurt se siç nuk na vun për fund rënojat e panumër të tërmetit dhe siç nuk na gjeti të papërgatitur sulmi i egër i armikut padukshëm, ashtu nuk na gjen të papërgatitur dhe as nuk na vë dot për fund edhe kjo krizë e jashtëzakonshme energjetike. Fatkeqësisht dhe pavarësisht prej dëshirës apo vullnetit tonë, këto vitet e fundit u bën si ajo fjala nga lufta vim në luftë shkojmë, por si që dolëm më të fort nga tërmeti, dhe si që po dalim më të fort edhe nga pandemia, që ka e tregojnë kopshtet, shkollat, shtëpit, lagjet e reja në ndërtim, si që tregojnë edhe shifrat e ritmeve të rimëkëmbjes ekonomike më të lartat në rajon, pas mbylljes dramatike të ekonomisë,
shtu do të dalim. Edhe nga kjo fatkeqësi e re e natyrore e kombinuar me faktor gjeopolitik e manovra tregtare që nuk i kemi në dorë. Asnjë frikë, asnjë pasiguri, vetëm vendosmëri, durim dhe besim se më e mira do të bëhet dhe Shqipëria do të vazhdojë të synojë majën që i kemi vënë së bashku vetes qëllim në rrugtimin sfidues të kësaj dekade të re ku sapo kemi hyrë. Faleminderit.